Sí, ¿eh? No con el de Chiwi. También. Sí, ¿eh? Praktikisht e kemi ndarë, do në thënë, dy linja të programë. Edhe që e kemi diskutuar ka herë në lidhje me njerëz që do ndihmojnë në shkollë. Do të thënë, krijimi i tregut Velipojës, edhe prandaj të bardhë, do të thënë, krijimi i tregut Velipojës, pra krijimi i gjithë hapësirës së plazhit Velipojës që na shkon 50 kilometra, plazh Ranori pa ndërprerje. Me dy investimet që tashmë ne kemi nisë. Pra kemi për çështjen e turizmit, duke qenë se Velipoja na mbetet ne sot oferta turistike që ka të ardhurat më të mëdha ekonomike për ekonominë e Shkodrës, është Velipoja sot ashtu siç është si fshat, jo si plazh, por më tepër si një fshat buzdetit, sesa një plazh i vërtet. Kemi dy investimet që kemi filluar, njëri është i urës Ulajt, i cili na ul lidhë Gulqinin dhe njëkohësisht është dhe i shëngjin Velipojës, i cili na bën të 50 km që na del në plazhin më i madh në Mesdhe, për sa i përket lidhjes Ranore, kalon dhe mbi Rrën e Hedhur, mbi Majën e Zezë dhe vjen në këtë pikë. Tani, në mënyrë detajuar, me një opsion që kemi lënë këtu, si detaj, është rruga e ura e Ulajt, faktikisht është llogaritë edhe për biçikletën. Dhe gjithë itinerari që mund të fillojë nga Ulqini për një rrugë bicikleta që kalon anës Bunës. Po ashtu duhet të Velipojë dhe vjen në një 10 bicikletash në Shkodër që normalisht duhet bëhet sepse nuk kemi sot. Ne na jep një ofertë tjetër turistike që është pak e veçantë, që është gjithë rrjeti i bicikletave që mund të jetë europian për ta. Po pavarësisht kjo është si aksesori i ndërhyrjes. Po në thelb ne Velipoja na kthehet në një plazh 50 km me ofertë turistike dhe me një fluks turistësh që na vijnë nga Malezi që për sot vazhdon të ekziston. Pikën e dytë investimit që jemi vënë pak edhe është lidhja për ato arsye që kemi shpjeguar, është lidhja rreth liçenit me Zogajn, Shirokën dhe me Krajën. Kjo është investimi i dytë që po. Investim tjetër që kemi llogaritur në program është edhe dalja nëpërmjet rrugës së Dukagjinit për në Gjakov, si dalje tjetër. Pra, ne shtojmë disa nga investimet. E në të prioriteti programit kemi vendosë hyrin e Shkodrës. Hyrin e Shkodrës e kemi vendosë kër kemi sot projektin e kemi shpëndar. Praktikisht, vetëm hyrin e Shkodrës në realizon 2-3 element. E para kemi Muzeun e Lundrimit, i cili bashkë me Muzeun e Lundrimit në Shirok, Muzeun e Biodiversitetit Shirok, na bën një pol këtu për të vizituar edhe për natyrën, po edhe për muze. E dyta, në projektin e hyrjes Shkodrës, kemi 2-3 elemente. Kemi fusha sportive që sot na mungojnë në gjithë qytetin. Kemi kemi këtu një amfiteatri të zhvillimit të elementeve të koncerteve kulturore në zonë. Pra projekti është përveç muzeut këtu, i cili është Muzeu i Lundrimit, por njëkohësisht është i shëtitshëm në gjithë pjesën e sipërme të instalacionit metalik, pra është gjithë për pjesë panoramike këtu. Ne kemi sot realizuar edhe këtë pjesë të amfiteatrit, i cili është shumë i domosdoshëm se s'kemi sot një shesh. Në Shkodër sot nuk kemi një shesh ku mund të mbledhemi dhe të bëjmë aktivitete, për koncerte. Kështu që me këtë ne realizojmë dy gjëra, realizojmë Muzeun e Lundrimit në pikën ku është, kemi pranë
edhe pjesën e molos, kemi dhe pjesën e... E gjithë konceptin e kemi këtu sot bashkë me disa element të... Dhe thoja të është qikoja parqet si mas modelit Begjistrejnë. Pra gjithë koncepti i parqeve dhe i realizimit tje është... Kështu që kjo hyrje, në fakt, ne vetëm se na fton në mjede që parqet sportive që kemi. Dhe se kemi. Dhe thot të këtu janë dhe parqet sportive të lotit të dytë. Ajo që është interesante është edhe pjesa se si bëhet lidhja po. Ligatina që e cila në fakt është nga gjetet më moderne të bashkëtesës lëvizjes nivelit liçenit me gjithë pjesën tjetër. Është tash kjo është rregulluar, është kombinuar mjaft mirë që bypassi që stopuam për punë në atë moment ishte një lëvizje shumë e mirë, sepse ajo ishte e tmerrshme të kalonin makinat në pjesën më të bukur të Shkodrës. Siç ishte për projekt i vjetër. Kështu që me ndërprerjen e punimeve aty dhe përfshirjen e gjithë bypassit të dytë në projektin e gjelbrimit, ne na ushtua sipërfaqe jashtëzakonisht gjelbrimi dhe parku bë 18 hektarë. Dhe njëkohësisht edhe mori një lartësi për të qenë edhe si pikë panoramike. Por është e pamundur të mbash ujëra dhe të bësh investime të rënda, dhe është më mirë të jetosh me natyrën sipas konceptit të projektit. Kështu që ne këtu kemi në dimër kur ujërat e nivelit rriten. Këtu ka të ndikalime të cilat janë si shëtitore, si pasarela, dhe ku ujë ikën, pjesa e shfrytëzimit poshtë të projektit është e shfrytëzueshme. Këtu ka fusha poshtë, të cilat janë me materiale të rezistuese nga uji. Kështu që kjo të bëhet një park unikal edhe i jashtëzakonshëm, që është, kjo janë fusha që nuk përmund, mbyten, është një pjesë tjetër fushesh që përmbyten nga uji, po që janë dhe rritë. Me këtë partë në realizojmë një loj dhe gëtësimin e shumë kërkesa e të munguar në qytet. Pra, ne kemi mungesat të fushave sportive dhe do të kemi qëndër trener sportive. Kemi sot nevoj për një shesh për aktivitete që s'kemi parë, ne realizojmë atë. Kemi në mënyrë të jashtëzakonshme eksperiencën me Marubin, me thënë të drejtën, nga ka bërë shumë optimist për të bërë edhe muzet e tjera. Do me thënë dy muzet që janë Muzeu i Biodiversitetit, që është në Shirokë, dhe Muzeu i Lundrimit këtu, që janë muzetri janë në shëmbullin e muzet Marubi që kemi bërë, që kemi njësë para shumë kohës bashkë. Kështu që në këta aspekt, në qëfëse bëjmë një futje në qytet me këtë loj, një loj porte, ftuse, largëtuse, por dhe funksionale, por dhe si më shkri të qytetit, ne realizojmë me një projekt madh, ose multidimensional, ne realizojmë një element të munguar si nga estetike edhe ashtu funksionale. Por, ajo që na mbetet është që ta lidhim programin, se në gjithë konceptin e programit është që gjërat janë të lidhura. Pra ti hyn në Shkodër, po pastaj ku do shkosh? Atëherë ajo gjëja që Shkodra mund të ofrojë për ti bukurive natyrore është oferta e trashëgimisë kulturore dhe historike që ka brenda Shkodrës. Vetëm këtu mund të shohësh kullin e Gvizit, mund të shikosh teatrin me gjeni që ka nevojë ti akoma të jetë më funksionale, mund të kemi kullën e Gjermë Arkagjonit dhe një kosti shumë shpi, dhe 10 shpi të edifikuara minimalisht në të multifusin program që të investohen për të bërë si itinerar turistik i një turisti që vjen për të ndetë në secili nga pikë. Kështu që kemi kombinim dhe një mundësi. Po këtu tani pa harruar, këtu janë investimet cilat janë të bashkisë, po pa harruar që ne na duhet ca gjëra bazike dhe minimale, që janë asfaltimi rrugëve, pra ndryshimi, transformimi urban i qytetit. Qyteti ka nevojë për transformim urban, ka nevojë që të jenë gjithë rrugët e asfaltuara, një pjesë e madhe e tyre janë të asfaltuara. Kështu që kemi futur në program edhe këtë pjesën e rrugëve të asfaltuara. Kuptohet e thash këtu ura e burrës hyn brenda konceptit për të ofruar vizitorë dhe turistë, dhe njëkohësisht rrugën e Dyvagjinit, për cilën kemi shumë kohë që përfiqemi, kemi përgatitur projektin që është paguar nga qeveria vitin e kaluar, por njëkohësisht edhe është një lidhje që bëjmë me Gjakovën. Këto janë disa nga gjërat që ne kemi diskutuar, desha mi prezantu edhe me zotrinë dhe zonjat që janë këtu përfaqësues të sektorëve ekonomik, financiar, artistik dhe me shumë
do të rej për e ndës, po dhe me shumë zënë në qytet, zë profesional në qytet, në cilë mendoj që edhe jam e hapur pak edhe për ndoj pytje dhe për ndoj diskutim, ne disa e kemi diskutuar pjesë pjesot, programi ka marrë një formë të plot, dhe sigurisht në bështetja, dhe dhe diçka që është e rëndësishme, zotë kryeministër, ne kemi diskutuar për të krijuar fondin e zhvillimit të Shkodrës si një mekanizëm i cili të miksoj dhe gjithë fondet e qeverisë me fondet donatorë. Pra ne jemi në gjendje të punojmë edhe vetë si bashki nëpërmjet mekanizmave që kemi, edhe kapaciteteve që kemi, sepse kemi një universitet të jashtëzakonshëm me dhe të cilët në fakt mund të jenë një burim i jashtëzakonshëm profesionalizmi i teknicienës apo profesionistësh, të cilët mund t'i vënë në punë. Edhe të shoqëruar dhe burrat që vinë nga universiteti apo fondi zhvillimit të Shkodrës dhe kombinimin me bashkinë mund të gjejmë mënyra për të cilë sa më shumë fonde edhe për të kombinuar sa më shumë projekte. Ne na duhet tash të lëvizim shpejt. Kemi një kohë si bashki të jemi agresiv për ta bërë Shkodrën qendër që ne mos shkojmë më, është bërë Ulqini pika më interesante. Ikim nga Shkodra për të shkuar në Ulqin, ikim nga Shkodra, ne historikisht në Shkodër kanë ardhur, kanë nit një ditë në Shkodër, kanë thënë bëm këtë, bëm këtë, bëm atë. Tani ne po shkojmë andej. Ne duhet ta rikthejmë qendër të zhvillimit të rajonat, që do të kupton me gjithë investimet e hapjes, dhe hyrjes, dhe daljes dhe njëkohësisht me u bë Shkodra vetvetiu atraktive. Se investimet e mëdha do të vinë një moment. Ne do të jemi gati, edhe kur të hapet e gruda e që shkon për në Malzi ose për në Gjakov dhe autostrada që po punohet me Komitetin Evropian për të varkur adriatikore ioniane. Këto janë disa që varen nga por ne do të jemi gati si qytet. Do të jemi përgatitur universiteti, do të jemi përgatitur trashëgimia kulturore, do të jemi përgatitur muzeu, do të jemi përgatitur hyrja që në momentin e duhur ta marrim rolin që na takon. Shumë mirë është edhe duhet një përgëzu për çdo lloj programi, çdo lloj projekti që është në tavolinë për tant ajo. Është pozitive që ne përmendëm shpesh rrugën e Gjakovës, në lidhje me Gjakovën, rrugën e Velipojës, rrugën e Mali Zi që për fatin e mirë projekti është miratu dhe të bëhet shpejti. Tregon që Shkodra s'po rriten në shumë pika kufitare, sepse në momentin që flasim ne Shkodra ka 6 pika kufitare, që është diçka jashtëzakonshme, diçka shumë pozitive për një qytet që vazhdon në rritjen ekonomike të tij. Por normalisht problemet janë tek në qendrën e qytetit, ashtu që bashkinë shumë vite nuk ka dhënë shërbimet e duhura. Zoti Becia dhe shpresa që tonë këta investime dhe hyrje, propozime që pa i bëha turista për më ardhë, sepse ne kina përmanë më shumë hyrje të Shkodës në anën e Velipojës, Pulajt, apo në anën e Urzbun, por duhet me kënë gloqen që me pritë edhe që edhe turista në qytetin më ranë, normalisht ka ta tretovarit dhe parrëgullu me lagjit dhe parrëgullu me ndryshimin, e shumë në shërbime tjera që duhet me lanë qytetit, që shpresa që edhe me projektet e reja tjena edhe pak më të hapën, ashtu edhe më të mledhën, nga ana turistike dhe kulturore, sepse Shkodra këtë potencial ka, përveç universitetit dhe anëve natyrore, bukura që ka, ne kena edhe trashëgimin kulturore që mendoj që mund të jetë në pasunit më të mëdha që mund të ketë edhe krejt Shqipërinë me prezantimin që ka. Shpresoj që ta qytetarët të gjësohen, shapo të fundit që ka shumë më pozitivitet në kandidimin tuaj, si rrallë herë, që përgëzaj edhe shpresoj që sa më parë që qyteti jonë të jetë një qytet sa më dinamik. Ne kemi bërë aktin në grupe të interesit, edhe me turizmin, edhe me fakultetin, me universitetin, edhe me shoqërinë civile, edhe me artet, për të gjetur atë pjesën e koezionit të programit. Dhe në programit tjetë në funksion edhe të gjithë gjetjeve dhe kërkesave të grupeve të interesit. Në mënyrë që ne me një herë të fillojmë punë edhe të vendosim punë bashkinë. Por projekti është i detajuar. Projekti është profund, është i projekt që është detajuar edhe nuk është vetëm projekt ide. Jo, ajo që du të them unë që bene dhe di shumë mirë, ne kemi menduar për kohësht edhe për se si do financohen. Kemi një paket që është rreth 60 milion euro. Plus kemi edhe një tjetër me Bankën Evropiane për Zhvillim, për 3 milionë euro, ku faktikisht janë futur edhe kjo dhe ajo tjetra e
rrugëshin gjithë lumbo liçeni atje. Gjithë problemi është që ajo që eksperienca jonë me bashkinë e Shkodrës është të nashme. Të nashme sepse nuk ka sens fare të bashkëpunimit, politizohet që zë vënohen edhe gjërat më ordinere, ne për të bëhë këto që kemi bëhë edhe rrugën e Velipojës, edhe rrugën e Thetit, edhe qëfar kemi bërë në Shirok, edhe jo, edhe rrugën shën një Velipoj, që po bëjmë tani, kemi hejtë zile u lirë dhe praktikisht, akoma tani që po flasim, pjesa e bashkisë Shkodrës nuk plotëson dokumenta. Pjesë për dokumenta, pasi gjë tjetë. Usjelësat në Zogaj dhe në Shirok, që janë po pjesë këtyre planeve, ne kemi gati me kontrata, pra kemi bërë kemi gjithë financimin, kemi bërë projektin, është bërë gara nga Polisë Zhvillimit, janë caktu fitusit, janë lidhë kontratat, nuk fillojnë punën së nabi le. Deri ke palatet, palatet e banimit me eficiencë energjetike së nabi le. Në mënë është na. Edhe shekot, do nuk bëhet. Faktikisht këto ngelen në letër nëse nuk ndryshon koka këtu sepse është e pamund. Do të thotë konsum energji edhe një konsum kohë i tmerrshëm sepse nuk duam. Edhe mentalitet do. Nuk ka lidhje kjo fare me majtës gjatës, kjo është mentalitet shumë negativ. Por ne nuk kemi asimësi ta ndryshojmë mentalitetin e tyre. Ne mund ndryshojmë mentalitetin e punës në bashki nëse ndryshojmë bashki. Ne po punojmë fort në fakt për ta diskutuar me njerëzit dhe me grupet. Ajo që shihet është një ndryshim i jashtëzakonshëm. Gjëja që ta kam thënë do ta bësh shumë të qartë është që ti nuk do të bësh një bashki të majt. Kuptimin se kemi bërë asnjë raspondin se kena bërë majt, as keshë se kena bërë majt. Që do gjesh punës njerëzit, le të jenë me këtë dunë, le të kenë votu këtë dunë, në qovë se vendosë njerëz të duhe, se njerëz të zotë tu ka plot. Problemi është njerëz të zotë, edhe të krau tjeder nuk i vjen rada me marë me drejtu diçka, sepse ata nuk e kanë sensin që të promovojnë njerëz të zotë. Ata e kanë sensin të promovojnë ata që mbyllin sytë, mbyllin veshët dhe vetëm i japin gojës si mas incizimit. Edhe që bëjnë veprime robotike, bëj këtë, ndaloj këtu, blokoj këtu, sulmoj atje, ik atje, domethënë kjo është mentalitet, nuk ka lidhje me personat. Personat nuk ka...